Që për ndonjëherë, unë prandaj thash, është ideja ime që ke parasysh që çfarëdo që ke bërë ti, ke parasysh Brava. e pranove vetë. Jo, capito. Për këtë, ama do me thënë nuk e kisha me kuptova. ty. Okej. Vuoi se è ma, ma forte. Utilizzami già che siamo amiche. Finché litiga con me e poi boom, vado anch'io su di lei. Avascio, avascio. Loje, me, tha, me tu mi hai detto loje, allora loje. Dai. Po. Mendojmë, mendojmë. E mendoj prima, avascio, avascio, mi attacchi. Io ho già parlato con questo Ludo. Ho fatto tutta la schema anche per te, anche per lei. Unë ta Ludo, Ludo. Give her këtë adrenalin edhe pastaj take her Aha, off. Dhe komplimenta për Alba vetëm në privat, doma, ja, sopra. Ti komplimenta këtu me banur. E, truri. Ne, vabbè, anche io sono Io brava no- con queste non cose può qua. fare, fare scheme con me. No, Non è così complimenti. intelligente. Chi? Lui? Ma io gliel'ho Con detto. me no. Io l'ho detto, quella che deve essere la vittima, complimenti in privato, deve essere Alba perché tu ti rendi conto, cazzo mi fai in privato o me li fai davanti ai banori, capito? Fa, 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 Io fa, gliel'ho fa, detto. fa, fa, fa. Gerta, hai avuto. Sì, sì. Non è che ti incazzi se ti fa un complimento. Ti Ti, faleminderit. ti tregove, ti tregove Albës si isha unë lart? Bravo. Për ngacmu. Bravo, faleminderit. Bravo. Ke bërë atë që duhet. Lo sente? Non farla sentire. Non farla sentire le nostre miserie. Jo, ke bërë atë që duhet. Per ngacmu. Bravo, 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 bravo. Gerta, Gerta. Ku kemi? S'kam një Ku kamera. është kamera? Ku është kamera? Ja, atje. No, no, këtu. Ku? Ah, zot. Ka vec? Syzet ku i le? Se i kam merak. Këtu, këtu, këtu. Okej, mbaj mirë. Mos u mërzit. Ka vec? Kastravec. No, ka vec. Ka vec! Ka vec! Ka vec! Kam një gossip so fresh. Nuk kemi vetëm. Hajde në doma, me kapim. Hajde. Qëcy! Unë unë mendoj pak. Unë mendoj pak. Gerta, hajde pak. Hajde pak se se rregulloj situata tani. Të lutem. Të lutem. Welcome. Mirë se erdha. Grazie. E. Okej. Ai së ai së fomi- folim nga fillimi me logjik, me detaje edhe bla bla bla. Toni ishte këtu për demaskimi, bla bla bla, informata, okej. Po. Po ti e di qa- çfarë ishte strategjia i Tonin? Mhm. Ti Qa po? është? Jo. qa Jo? Po unë e di. Që është? A e kurioze, ta shpjegu? Po. Ta shpjegu me logjike. Kjo, ki, tha për ti, për mu, për bla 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 Londrin, për krejt. Okej, tani. Ki me tha, në praj, unë shpresoj është në kamera pash zotin sepse me tha, këtu nuk punime me la la la, punime me viktime. Ki tha vetëm çfarë stra... Ah, Pasha zotin me tha, viktime, edhe me tha me çaj. Aha. Pastaj, vllai madh, fute, fiks këtë bardh me çaj. Pa. Tani, unë e di çfarë është strategjia i Toni. Strategjia i Toni, edhe tani me tha në tavolin, unë për my kids s'kam, ah, për familja s'kam të strategji. Strategjia Ti tha jote- që do të bëj viktima? Po ki tha, me tha, me tha vetem. Unë nuk jam 007 agent të cirku. Po, e kuptoj, po. Ata vetem futen gropa, me mu punime like this. Futen gropa vetem. Edhe me tha, viktim, bla bla bla. Tani, unë e di se strategjia i Tonin është nga ti nga smu, ki nga smu, edhe kur është një debate, Toni është. E kuptoj pa. Nuk e di, scared. A Djali kuptove? mirë, djali kështu, që preket, i ndjeshëm. Po, po, djalë pesmari, a kuptove, Mm. djalë... Po nuk është e... S'është. Toni. Jo, s'është. Jo, E jo, di unë atë, djalë unë si flas. Edhe tani, folim realitet. Toni me vjen nga fillimi, me vjen bia, ti shumë kesh ti, okej, unë kuptoj këtë, përshëndes babi, po nuk isha shaj. Përshëndesi babi një ironi, sepse mi sembrava giusto. Pa, pa. A kuptove, nuk isha Ja shaj. përmendi nuk dhe isha- Valdrini, dje. Po? Mhm. Qa tha? E tha këtë punën e babait për Tonin. Qa tha? Këtë pra, që një djalë që vjen babai dhe i thot mos u merr me këtë vajzën. Si, po isha shumë fort këtë moment. Imagjinuar, qa, qa isha në zemërim. Po, s'ka gja. Edhe... mm, Cos'è che stavo dicendo, amo? Sepse isha important. Jo, jo, po flisje për marrëdhënien tënde me Ah, po, Tonin. sepse Toni tha ti keq, keq. Po, bro, unë shpresoj, sepse jemi 6, 8 jave këtu. 7, 7. të hënën. 7 jave. Po, në fillimi Toni isha shumë keq me mu. Me këtë loje hape dera, ok, në shpirtin, mbylle, hape mbylle. Në konfuzimi shumë. Edhe Toni nga fillimi isha shumë ah, kujdes me kamera, me, me krejt gjyra, po s'ka gja. Une tani, une kuptoj se krejt gest, krejt shikon, edhe shikon me zoom, me Pa. është këtu. Unë, unë jam sigurt të 100% se të fundit ta kush është shumë, shumë interesant çfarë është e vërtet, sepse ti nuk e di internet, interneti tik, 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 krejt zoom, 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 screenshot. Unë jam sigurt të 100% edhe Toni demaskimi, vetëm me mu, po në general, edhe Toni, Toni ka shumë jokes seksual me mu, shumë, ishte shumë interesuar, qa më pëlqen, qa nga dita një. Po edhe nga sot always. që po të pyeste. Edhe këtë putje, was about him, isha për vetë. Ki do, unë tha, Toni, come on. Pse, jo, jo, nuk jam interesuar në bja. Amo, ki me mu ishte emocion komplet, ishte... Ti ricordi anche al tavolo? Quella volta? A, a, ti nuk harrova? Non me lo ricordo. Quando c'era anche mm, al tavolo, amo quando mi ha fatto con la torta. Emozionuar. Harrova, gjura, harrova fjale. Quando mi ha detto quella situazione che si immagina che mangiamo in Parigi, io con la gonna aperta. Ah, ok, sì, sì. Pa, pa. Che cazzo fai? Cioè, I, I, I don't forget, I don't, I remember thi- this gjyra. Këtë gjyra, unë nuk harroj. Atë mas me vjen me, nuk jam interesuar. Jo, ja, ti është vetëm me kamera. Ki, jashtë, vdiqa për mu. Unë e di shumë e mirë. Unë e shikoj, unë e, e come mi prende. Amo, ogni volta che sono vestita bene lui si perde. Poi quando mi prende per, per qafim, po për qafim, jo fute këtë dora se a kuptoj. Për qafim është jo. Capito? Non ti mi prendi dalla vita këtu. Stili e mi tira su di lui. Come si dice in albanese? Ë, Më, më merr te vetja, më afron te vetja. Ma afrona, kuptove? me, me, me intencione zemër, me intencione, jo shoqni. Mos ma ruj me këtë, nuk jam interesuar në bia, jo. You just can't handle a bad bitch. Pasha zotin, Po thuaj shqip. Ti nuk mund ta përballosh. ti m- mund ta Nuk mund. ti nuk mund ta përballosh një bad bitch si Bia Khalifa. Jam diva, jam Aha, aha, jam aha, aha. po për Po, kjo di shumë e mirë, unë kam kontrol situata. A, shoqni, okej. Po kjo di shumë e mirë, tjetër nivel, unë i kontrolloj situata. Edi, Edi. Bro, Edi me tha analfabeta. Po kjo është an alfa, beta. Është ma shumë beta se alfa. Kjo është... Unë Bia Khalifa, ti kush je? Ba, unë Bia Khalifa, ti kush je? Ti kush je? Tani, me Toni. Toni nuk ka superpowers. Mhm. Toni me tha, Toni isha shumë gabim. Sepse anche se non lo dico io nessuno. Ndërsa pyetja e Tonit ishte e paparë. Pyetja që i bëm Tonit. Oh, a je gati për tjetër? Po. Mo ci pensiamo. Pensa Sì. anche tu ma e mirë. Jo Sì. freestyle. Jo, jo. Mendojmë. Krijojmë ndonjë gjë. Jo vetëm seksuale, edhe ngacmu. Po ngacmu. Po. Immagina se riusciamo a fare un dibattito dalla domanda, amo. Numër një. Jemi numër një. Ti. E? Pyetje për ngacmu. Mhm. Fol, mër burr, fol. Po. Në mbaje këtë. Fol, mër burr, fol. Sponsorizuar nga Prishtina Rent a Car. Con la kapa. Me na dal kjo bia. Po shumë funny sot. Po, quando ho iniziato, ho iniziato direttamente a domandare a Eliona. Mm. Isha shumë kritikuar, hanno fatto tipo, "Pff, chi ha fatto le domande? E ho detto io e Gerta. Mhm. Poi quando ho visto la seconda domanda, così, ho detto anche Eliona, ah, më fal, I didn't understand. E më tha, yeah, of course I like komplimenta. Of, um, normal me pëlqen komplimenta. Se fillove me Elionën ti? Po. Po unë të thash, filloje me njerëz që kanë open minded, ta dhash Po, të porosi. Unë fillova me kushtrim dhe, Ah. dhe Eliona, po... Pyetja e Eliona isha shumë respektuare dhe Klodi me tha, wow, Po Bia, Londrimi ça tha? Ça tonaliteti këndon? low, something... Nuk e di po shumë funny. E ishte shumë funny, për zotë ishte Next gjë e time, bukur. mm, devo Gjejmë, farla tipo... bëjmë, e bëjmë ndryshe. Që mos Facciamo jemi che njësoj. Ora che hanno visto che è bello, possiamo anche ra- cioè, E, e, riggrupparli. e zgjerojmë pak, Po, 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 po. ose mendojmë diçka tjetër. Sepse komentin janë ma shumë funny se pyetje, Po, po. edhe përgjigje. Po, Edhe përgjigje është funny, po po, komenta janë spektakular. okej. Do ta È mendojmë, proprio stato show fuori. do ta mendojmë. Shumë bukur. Si na Okej, okay. ta kështu tani kam. këtë. Face uh, care me mm, Ludo. Ludo me pëlqen shumë. Për çfarë? Shumë personalitet. Bro, shumë. Shumë edhe e di qa. Ludo ishte me familja, me kids, është not interesuar Bia Khalifa, mm Mhm, budaliqe. Jam stili sigurt, a kuptove. Unë e provoj me loja ime për uh, shikoj, është Mhm. dangerous ose safe. Shumë safe, nuk ka super Pa, pa, uh, pa. maniak. A kuptove? Me pëlqen. Me pëlqen shumë. Unë e do ri ma shumë se Ludo. Me Ludo, me Ludo. Unë unë dëshiroj ri ma shumë me Ludo sepse jam safe. Unë e di shumë e mirë, Ludo nuk është e me loje. Shumë. Edhe unë e provokuse deri koska. Fino all'osso provoko. Jo. Ke fort për provokus. Ke shumë fort për provo provokus i Bia Khalifen. Imagjinuar. Ma, a shohim që kalpën. Ha? Ma Alba ngacmo pak bëj Albën. që sharake me këte Jo, gjesti. jo, futja një çik të pjesën e time me Ludo. E, une, une, bisedova krejt situata, kam plan i madh. Okej. Ludo, me besoj, me ndëgjo, komplet. Okej. Po me Albën them, kur flisni, mundohu t'ja futësh këtë idenë e Ludo shef Hygertën, të tjerë, se dua Edhe për se dua ta shfaqi atë që ka. Pasi dua ta nxjerrë. Me besoj ose jo? Me besoj ose jo? Po, po. Mos putje, sepse unë kam një strategji. Okej. Ma e mirë, unë nuk fol tani. Okej. Ma e mirë ti shikoj efekti Bia Khalifen në Okej. loje. Okej. E pra, shyqyr që u zgjove. Rri sushitar ti, Ja, mërë burë. se... Come si dice? Resuscitata. Resuscitare, si. E ringjallur. Po. O, na thinjën, bia. Nuk rrihet kështu, e kam shumë bezdi të rri kështu, kur pres. Kur pres të ndodh diçka që duhet, jam kështu, putën, iki. Pse? Nuk rri dot të pres, dua të jem free time. Jo me diçka që pret, që të ndodh. Jemi. Wow, ho messo Qa la che? Pasta a bollire, rotte shtëpis. Unë e harrova pasta. Harrove pasta, edhe unë dua të ha një gjë, po qa të ha?